Mas e da outra da Edita? Mirë se erdhe. Urdhë. Qënë mes. Atë, oke. Okay. Qënë mes, si tu... Unë nuk i thash ma herët base da se këtu punime janë të halëzdud. Mirë se i vëgjitë, e ju. 78 vjeqore dhe halo punon, apo? Po, po, që pse? Ja. Pse? Pe mërzije ma shumë. Qëfar mërzije? Më në thonë sonë të pse? Po, se nuk është e lehtë base da 78 vjetë dhe halo punon. Po, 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 shetë pazorë. Ku i pi kalzon, po unë i kam 78. Po, a? Po. E qashtë. Ja, më sa një ke ime, unë e punej, në më së bodë. Qashtë. Unë e dita më atri. Qashtë. Pse, halatët? E, se jëmë dollë, jëmë artu e ri, edhe të ma hajtë, dollëm është tre, kur dollëm atu edhe nuk keshëm, të ma të atu ja ku njësë punës, ka dalë. Të na ty punu njërë punë, dure të shtia, të na peqë aty hitë janë njësa tregët. Të na mësë janë njësa tregët, të na më ka hinë gjakje punë me, njëra më ka gokje tradicionolja, edhe që të ku njësë me punuar. Edhe që të dashë një ku morë të soj punë. E thotë pak ma herë që punën edhe për me ikë mërzijen, qëfar mërzija ke posë? Kumë posë mërzija?